Po si duke parë duken i gjuhë hallet e njerëzve ditë për ditë. Po, patjetër. Zemra na kanë plot me trishtim, më thonë. Por ashtu, ashtu. Dielli po bëhet gjithmonë më i fortë, edhe shpresa shqiptare se jemi racë fort, do ta kalojmë këtë të keqe. Do bëna bash me 25. Patjetër. Biznesi vogël gjendet paketës tonë parë ndihmës. Atë që ja kemi kërkuar. Atë do bësh gjë më të mirë. Atë që ja kemi kërkuar një vit dhe që s'ka bë, do ta bëjmë në realitet. Jemi duke thërrimet e bukës, ha? Po e majmë kotë, sepse? Jo, po jetojmë vetëm për babu taksa dhe tatimet. Edhe tatimet. Po ka 4-5 muaj që punën nga ka shku në zero. Do me thëmë, po mbjetojmë vetëm për babu taksa, tatimet, qa janë këtët bashkiz, dhe do me thëmë, për ne ngellit një shumë shumë e vogël. Dhe të mendoj që unë janë një dyqan me qëra, edhe shpi me qëra. E da kam i kamera, sa gjirë është bodi. Udo, që kam qënë gjatë në gjezit, Sa është gjiro totale? Una, dhjo këtu. Po. Gosha 600.000 lek gjiro, me 7%, 6%, fitoj 30.000 lek, pagosha taksa, drita, uje, drejtë, tonë. Të gjitha i pagosha. Edhe më gjithë 15.000 lek për familjen time. Ta si nuk i bëjt do 70, 80, me 7% i bëjt, ta si bëjt logarin, 5.000 lek, 5.000 lek unë pi i kafe, se jam burë, pi i cigare, i gjo, për shpia, atë pagoj drita, se vëgracore që i kanë ngritur, ta si, që i është dëgjonin ti, morda. Por dashi dëgjonin tip. I kam hapur gjërat për 10. Ki ka vëllur rreth 100 artikuj. Pse ka ra puna? Nuk ka fushi persa, tani gjithë rendia janë pensionistat. Që jetojnë. Tash pensionistat janë gjiro, janë. Pensionistat me 130.000 lekë pension çfarë do bëjë? 60.000. Se në gjatë vjetë ka gjatë gjyro? Gjatë në gjizit dhe në darke, sa është kur është orari me më vonë dhjetë edhe dhjetëri. Edhe me reduktimin e orari. Por dhe, ja. Sigurisht. Shikoni, problemi është kë. Se kjo është e vetë një qeveri që nuk do të me jadit për njerëzit. Nuk do me jadit. Sepse, ndihmë ekonomike për familjet e goditura nga pandemia. Biznesin e vogël njerë nuk e përkrajnë për biznesin e vogël që të pagunit detyrimet, ishin propozimet kryesore. Jo a kemi dhënë në shtatorin që ofsi u marrë. Jo a kemi dhënë ne propozimin. Bote si kështë i gjëndët. S'kemi lek. Po të shofësh, leket i kanë, leket e kanë dhënë oligarkëve. Ky është kryeministri i 5 oligarkëve, ky është kryeministri i 5 oligarkëve, ky është kryeministri i 5 njerëzve.